Nuk është i larguar, është pjesë e jona. Unë aq më tepër i dashja dhe besimi për të bëhu kapiten. Në një moment haroj se është kapiten, por nuk është se është zmadhuar pak. Është bërë pak më tepër siç duhet, është një letar së mund të mohoj me vlera, ka kontributit e zakonshme, po momentin që gaboj, klubi dhe personalisht, unë besoj që du të majmë qëndërim dhe kemi majmë qëndërim. 20 sa neshe tjerë nëse nuk i managjoj mirë, kjo nuk ka vlerë, zbet kjo fitore. Shkuj që unë e shohë si profesionist, nuk e shohë si tifo, po dhe njës që majmë statistika. Duhet të vlerësojmë dhe duhet të fitojmë. Nëse fitojmë është një shtytë shumë madhe. Nëse umëmin do të përvishim i punës që t'i managjojmë dhe t'i kthejmë bukurinë dhe besimin ekipit. Po, Skënderbeu është një skuadër për t'u pasur respekt, një skuadër për t'u vlerësuar. Gjithsesi, ne jemi Partizani, kemi besim, jemi përgatitur jo vetëm të ndeshje, për çdo ndeshje që ta kalojmë me sukses. Edhe kjo nuk bën përjashtim nga ndeshjet e tjera. Gjithsesi është ndeshje pak më e veçantë, por nuk është se vendos gjë. Thjesht janë tre pikë që na çojnë më sipër që nëse do ja arrijmë që shpresojmë që t'i arrijmë.